Shqipëria ka përbojën dhe protokollet e COVID-19 për të përballuar dhe një virus të ri, si që është lija e majmunve, që kohët e fundit po përhapet në Europë dhe kontinentet të tjera. Ne po bëjmë gati protokollet për të sensibilizuar mjekët e familjes. Mund të themi që deri tash nuk kemi në një rast të dyshuar. Të e çuditshme që edhe të vinë. Ne po bëjmë punën tonë për të qenë të përgatitur për çdo variant. Ne tashmë kemi një përvojë shumë të mirë të kaluar edhe nga Covidi. Pra mund të them që në radhë para është detektimi i hershëm nëse do kemi në një rast të ngjashëm. Pastaj trajnimi, trajtimi, izolimi, karantinimi, ndjekje e kontakteve të afërta, pra janë gjërat që tashmë janë në protokoll, pothuajse të gjithë epidemiologët janë të trajnuar tashmë për smundjet e ngjashme. Për mjekun epidemiolog Dritan Ulçinaku, ky infeksion nuk le vend për të shqetësuar, pasi transmetohet vetëm tek kontaktet e ngushta. Duhesh me lezione, me kontakt të ngushtë, me spërkla. Ndoshta është fillimi që mund të jetë fillimi edhe i fundit, që mund të edhe të zhduket si ose të kthehet në vendin e origjinës, siç është Afrika. Dhe nuk ka pasur një përhapje masive më përpara. Thjesht ndjen disa kushte specifike. Ishte një manifestim i një grupi të caktuar individësh që bëri që këto raste të përhapeshin në këto grupe. Vendi i origjinës është Afrika, ku kjo sëmundje e kthyer tashmë në endemi, ekziston prej 50 vitesh, por kjo është era e parë që përhapet dhe në kontinente të tjera.